Edhe pse në vendin tonë ekzistojnë paragjykimet se të kërkosh ndihmë në repartin psikiatrik, atëherë je buzë shmendurisë. Megjithatë, mjekët thonë se këto paragjykime nga viti në vit të i kalohen. Mjekët shohin lëvizje pozitive në këtë drejtim në Tetovë. Mjeku psikiatër Musli Ferati thotë se në 10 vitet e fundit janë të i kaluar këto paragjykime. Se i takon repartit tonë, mund të them përgjithsi jemi të kënaqur, pasi pacient me devijime psikike, dhe më thanë, bazë të rekomandimeve të mjekve përgjithshëm, edhe të disa reformave, dhe më thanë, që janë marë ministrinë, dhe më thanë, orientohen dhe vend të kërkojnë ndihmë psikiatrike. Dhe përkundër të gjitha tyre paragjykimeve, të gjitha tyre stigmave të cilët kanë një prapavi të kohës së gjatë, dhe ne, unë jam këtu mbi 10 vjet, shoh disa lëvizje pozitive. Edhe mund të themi jemi të kënaqur, por jo deri në atë masa që edhe të vetë kënaqemi. Megjithatë, krahas kësaj shumë qytetarë nuk kërkojnë ndihmë sepse ata gjejnë mënyra tjera jo adekuate për të marrë trajtim adekuat. Mbas të disa dhënave që i sigurova pas para 2-3 orëve, ne mesatarisht në këtu në repart 6-700 pacienti kemi që kërkojnë ndihmë psikiatrike, prej të cilëve në muaj, do të thënë, prej të cilëve 10-15 edhe hospitalizohen. Mirë po, reparti psikiatrik ka dhe 2 qendra, një është qendra e shëndetit mendor, në cilën kemi 160 klient, dhe kemi një qendër tjetër për smundjet e vashmërisë, në të cilën trajtohen, mjekohen, mbi 90 pacient. Këto pacientët çdo muaj marrin mjekim në këto reparte, nga 200 raste të reja regjistrohen në këtë repart. To janë jo që paraqiten, do të thonë çdo muaj në repartin psikiatrik. Që paraqiten si pacient. Do të thonë 600-700, do të thonë atë rrotullohet në këtë repart. Ja pacient 3. Pacient jo vetëm 3. Janë edhe pacientë të cilët duhet të mjekohen. Por numri i përgjithshëm total i tyre është 600. 3 prej atyre mund të themi mund të ketë 2-300. Kurse, do të thonë, dominon ajo pjesa, mbasi smundjet psikike janë smundje kronike, nuk zgjatin një javë, një muaj, por më tepër zgjatin edhe më tepër kërkojnë kohë të mjekohen. Ai thotë se duhet që pacientët të paraqiten në repartin e psikiatrisë në Tetovë, që në fazat e hershme të smundjes, por thekson se kur pacientët vinë në këtë repart, ata janë në fazë shumë delikate dhe mjekimi i tyre është tepër i vështirë. Kështu edhe pse në Tetovë në këtë kohë ekzistojnë dy institucione për trajtimin e sëmundjeve depresive, megjithatë mungojnë pacientët, ndërsa në anën tjetër shumë dukuri devijuese shënojnë rritje në rajonin e Pologut, siç janë dhuna në familje, vetvrasjet, sulmet fizike, prishjet e rendit dhe qetësisë publike dhe shumë dukuri tjera negative, të cilat kryhen nga individ që vuajnë nga sëmundje depresive.